Hin në shtëpi dhe e sheh që familja përcjell filma të kotë, filma me, me, me skena të ndyta, filma banal, me lloj-lloj skena të cilat mbjellin vetëm shthurje dhe degjenerim dhe hyn baba dhe del baba prej shtëpie, sikur nuk ndodh kurgjo. Hin njeriu në shtëpinë e vet dhe e sheh që është lëshuar muzikë, muzikë shfrenuese, degjeneruese. Dhe hin dhe del sikur nuk ndodh kurgjo. I sheh djemtë, vajzat në familjen e vet, të cilët kanë ndryshuar, kanë devijuar rrugët e moralit, terbijes, dhe në fund nuk ndërmerr asnjë hap. E mos të flasim kur arrin baba në atë shkallë që ju bashkangjitet atyre. Kur nana ju bashkangjitet atyre. Kur ata së bashku, baba e nana, familja, ulen dhe shikojnë emisionet ma të prishura, ma të gërditshme në mesin e njerëzve dhe ti çuditesh. Dhe ti nuk je në gjendje me kuptu kur ndryshuan këta njerëz. Kur për sa kohë ndodhi që baba, nana, shqiptari musliman që i thotë vetes musliman dhe nuk flasim për palën tjetër ngase në sa raste na hin në lidhje ata të palës tjetër nuk jemi duke folur për ata.